Jemi në Trokit. Trokis një edhe sot është e premte. Brandon vazhdon të përgatisi gjëra, sepse do të vinë dy të ftuarit tanë, Klint Çollaku dhe Enis Neziri, janë duke bërë gati, do të zhvilloj një bisedë me ta. Pak çaste më vonë, ndërkohë që ti ke bërë një përzierje gjërash, e merr valixhen edhe ik tani. Tani do marr valixhen nga Samsonite dhe mos të pafsha më. Hajde, mirupafshim, sa mirë që ikë vet një herë se e kishim me sikletit ato. Jo, nuk ka problem. U nasëm me këtë valixhen. Nisu po në Rom sot, më prit atje. Vërtet, u thash ti ke Londër, pse më ndryshove? No, në Rom. Samsonite u bën gjeni në tag të valixhe fantastike. Po, hajde, kudo shkosh pa mua. Me kode sigurie, me ngjyra të lezetshme. Hajde, moj, ti kudo shkosh pa mua. E të tjerë, e të tjerë. Pa, pa, unë të kam thënë, edhe nëse do të shkosh. Edhe nëse je në vend, po do të shkosh në një botë tjetër. Kjo do ishte fjalë. Pa, se i që dashur të merrte një djalë të vogël në punë për t'i dhënë një dorë. Puna ishte shtuar shumë. Rreth rrotull do të bësh disa ndërtime dhe u bëri fermës, do të. Po jo, më nuk e lexoj këtu, e lexoj ku fluturoj. Marr një libër nga shtëpia Botuse Pegi, e cila sjell botimet e saj bestseller më të mirat në treg si durat për ju, ashtu si ti për shembull, nuk do të shkosh në Rom. Jo, nuk dua, por dua të qëndroj. Dua të qëndroj këtu të bëj palestër te Stay Fit që e gjeni tek 21 dhjetori, ose fundja iki në Dajt, më mal luaj golf atje, iki me telefonin. Po ndaj mendjen sa e llastuar rrese. Se dje më the më jep një orë për një shokun tim. Për një shokun tim, po varsen për veten time nga Kuçinele. Faleminderit Verde Watches. Po varsen e doje. Sa dhurata që janë. Të gjitha këto janë të Il Popolo albaneze. Të popullit janë, mjafton të marrin të luajnë me ne. Kemë pëlqen shumë Gjordeni. Po po, sikur tisha më afër kamerës ta shihnin, kujdesu të rrëzosh. Kuçinele Albania, faleminderit shumë. Është praktikisht që brenda i ka gurët e vendosur brenda Gur Zvarovski. Dhe faleminderit shumë ashtu Cineplex. Do të shikoni Mary Poppins, rikthimi Mary Poppins në QTU, do të shikoni çift atje në QTU për të parë Mary Poppins. Ndërkohë, e rëndësishme shumë, madje mbi gjithçka është për të falendëruar Vodafone, Vodafone Albania që mbështet, suporton këtë program. Faleminderit Vodafone. Më të mirët në treg, ofertat më të fundit, platformat e aplikacioni My Vodafone, gjithçka me një botë të jetë teknologjike. Faleminderit Vodafone Albania, ndërkohë që ne. Ne çfarë se na trëndë o Zot, na trëndë. Ne, Gjordeni, deri këto dhurata tu, do të bëjmë dot me këto balukë sot. Dhe ti bëj një alo tani. Alo. Alo telefonata. Alo moj telefonat që na merr shpirtin gjithmonë, dhe s'përgjigjesh. Alo. Telefonata në 069-92-92-646. Ndërkohë që ju kemi thënë, është gjetur vetëm pas gjurmëve. Dy filmat e tjerë i shohim tani. Pra, unë dhe Sara kishim një blackout në memorie kur ishim në pjesën e degustimit, por sa pas gjurmëve ti direkt na erdhi. Pas gjurmëve është gjetur, janë dy filma të tjerë që duhet të gjeni. Telefonata është në studio. Alo. Ka do të jetë telefonata? A është nga Tirana apo është nga jugu Tiranës? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Telefonata e cila është duke ardhur ka gjithmonë sugjerime edhe nga stafi ynë teknik që të ulni zërin e televizorit. Hello. Dhe të komunikojmë lihshëm, pa dëgjuar. Hello. Ajo tha dje e kam u televizorin. Po pra ndërkohë ne vazhdojmë të shohim. Po fikë moj, mbyllë. Hello. Mbyllur e kam. Mbyllë, mbyllë. Hello, jam Mariana. Mirë se erdhe. Mariana, jam nga Durrësi. Mariana, mirë se erdhe. Mirë, po fini ju, mirë jeni. Ja, si të dukemi Mariana, ja. Mirë, që të dukemi jeni. Tani, faleminderit. Më thuaj çfarë pëlqen më shumë tek Sara. Ja shikoj Sarën, çfarë pëlqen? Po tani Sara, ti më duket ka ti sa Sara, bukra ti ka Sara. Hajde. Baluket. Po mua po. Më ka lënë ndonjë gjë apo i mori gjitha për vete? Po ti je mister i vërtetore, ça su ti? Mister, mister. Me ato sy. Me ato sy. O Mariana, po vetëm një ka Tirana aty dhe Sara, ju të bëj katje. O Mariana, dëgjoj këtu. Ta mbaroj. Po. Çfarë ka për drek nëse ne dy hyjet e tu vim te shtëpia jote sot? Tani për drek sot un kam gjell me mis me dizele. Pasi është patate. Po për zonë. Po keni. Po prisja për patatet, por edhe shepi yn gjell me bizele tha një herë në javë nuk duhet të mungoj në shtëpi. Një javë, një javë, një javë. E do që Brentonin ka kaleca që gatuaj sot? Ha, nuk i pase, tani ta erë dhe të drejtën. Ku ishe, ku ishe? Bona me i shoqe t'i vaj kafe. O, sa mirë. Mirja bërë. Kur pia të kafen me shoqen tënde, e shani që ka drien që ke përbal?
Po, pa tjetër, ku? Ka kuptimo sa shenë? Sa e sinqert, Marjana! Qa ka jo kadria për balë më shumë se ty më qafsh? Asë gjë! Asë gjë s'ka, dhe gjë në lojeni. U bën ato. U bën ajo, Marjana! Eta e, ha, tonë të tani. Me fjallët, me filmat... Me qëfar do luajmë? Jo, lojeme me fjallët duajmë. Me fjallët, ashtu qofë, hajte. U bën kadria të shaj Marjanën. Asë super e! Ajde, Marjana. Me ato burin, ma tuf që kështë. Epo, të mendoj, do mendojnë të shpër ato fjallë, do me linë një shpër. Marjana, Marjana, dëgjo. Po. Është shumë e thjeshtë, vetë më dëgjo mua me vëmëndje dhe njësë pasit të dëgjo zilen. Hajde. Njësë, dëgjo është shumë njësë, kajra, nuk e ditë te. Mirë, ja, se do të shpegojmë tani. Për 10 sekonda, 7 fjallë që njësin me vë e si veza. Si veza! Pa emra njerëzish! Hajde, do filloj! Pa emra njerëzish! Pa emra qytetesh! Veza, Vera, Vesa, emë gjesit, Vezake, Po! Venat, Po! Venje, venje, edhe mirëzë! Marjana! U do! Je shumë pranë, por vetëm... Ky Brenda nuk është të rezisat. Je shumë pranë, Marjana. Je shumë pranë, po vetëm shtoj që i këritmi. Hajde provojmë dhe njerë. Hajde. 3, prit, 3, 2, 1, jepi. Venje, Verda, Venat, Vezati, Vesa, Vera dhe Vesa. Jo. Ha, vazhdo edhe i tjetër. 3 her Veza dhe një Vendat. E ke thëm vezën 100 herë, 100 herë! Jo, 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 Marjana. Vezën dhe vezën dhe vezën dhe vezën dhe vezën dhe vezën. Okej, 2 herë ka thëm vezën, 1 herë ka thëm vezën. E fundit... Marjana... Po, i që emri Vendat, i që emri Vendat. Marjana... O, Marjana... U bro... Po tani, do zjemi ne, nuk ka i e fare, se do i bët qefi... Do i bëhet gjefi ka drijes, o Marjana, më të gjopak. Do t'i thejmë dhe njërë të duat që të shëzbëmëm, e kino. Lërë, t'i thaj dhe njërë, hajde. Hajde, 3, 2, 1, jepi. Hajde, Viza, Vera, Visa i Mëgjitit, Vezaki, Vena, Venat, Vezë, Venje. Jo, jo, jo. Ska gjë, ska gjë. Bravo. Ka të Venat dhe Vedat. Mirë, mirë, ska gjë. Dë gjot tani mua. Po. Marjana. Po, ka si pova tani, haj! Ha, shude! E para njerë do më putësh mua fort kur të vish këtu në studio. Po, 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 pa tjetër. E dyta do më putësh aq fort sarën sa ta shtryllësh komplet. E do më... Ka du shti, vazhdo, tjetër tete. E treta, kur të vish këtu... Ha! Do marrësh dhe mbesën e këtë duash dhe do bëni në qef në daj, do shkonin teleferik, do luani atje gërë... Bëjti me burin të imum! Me burin të shkosh! Me burin të shkosh! Urime, fitove, ultimi në dajt! Falinderit! Falinderit e prejus po kumë me këtë komunikoni! Ja, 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 ja! Do, mos e mbyll! Mos e mbyll telefonit dhe do komunikosh automatikisht! Falinderit, Marjana! Na plas e venat! Na plas i venat e të gjohë! Me ve ishte, ve si venat! Po, ama, bëri një dy hile, kështu që ja falet, i kështu që... Po, me mërani që në djavë është, ja falen pak e do leruam, se ndryshe... Po, ju të tjerët mos merë një shëmbu! Se ndryshe Marjana do bënte protest në Durrës. Kandari këtu, nuk e tha. Palisaj natë më marrë në një. Alo! E kam telefonatën, ti vazhdo në komunikon me regjin, besoj? Unë, pa. Vazhdo në komunikon me regjin. Ishte Marjana nga El Duraco, Il Duraco, Il Popolo Albanese, duhe... Alo! Je në studio, për shëndetje. Ule zërin e televizorit. Je në studio, mirëse erdhe. Të lutem shumë pak zë në studio. Ule një zërin e televizorit. Me kë po flasim? Ule zërin e televizorit. Me kë po flasim? Jeni. Mirë, ne jemi shumë mirë. Të dëgjojmë ti e drejt... Ti je në ekran, je drejt për drejt tani në INTV, me kë po flasim? Okej, është e për... Okej, mirë, atjere ashtë në të dëgjojmë, kështu që është e pa mundur. Me indritin. Indritin nga të refonon. Indritin nuk po ullë zërin televizorit. Okej, regjia të lutëm shkëpute indritin për qafi me indrit. Shohim tani personajin në ekran që t'japim disa informacione. Kemi thënë që është këngëtare... Një bjonde, një këngëtare shumë e famshme, e hua e tham, apo jo? Po, jo. E tham në fakt. Jo, jo, tham e hua e po shqiptare, do e ndaj mëndjen kur të nisim kuicin. Po, ka shumë të hua e asana sjelti ne këtu imi bërë me fiksime. Atër, po ta japun një ndimes shumë të madhe, Gjordini, vajza në ekran,
madje të jemi sinqert, ajo është zonjë, se është bërë mami. Duhet të jesh ai mjekërs këtu. Është shqiptare. Një personazh shqiptar që është bërë mami, Vesa Luma, jo, nuk është Vesa Luma. Vërtet. Hajde, rikthehemi në studio. Mendova se gjeta për një moment. A këndon kjo zonja? Po pra, the që është këngëtare. A ka qef edhe të aktroj, a ka qef edhe të prezantoj, apo s'bën asgjë? Kaq! Ju bëra pak lëmsh, po kjo është jeta. Na bëre shumë lëmsh, jo lëmsh. Alo, përshëndetje! Përshëndetje. Si e ke emrin? Me kë po flasim? Po flasim me Stelina. Stelina? Po, nga Ballshi. Nga? Ballshi. Nga Ballshi, Stelina. Stelina, ule zërin e televizorit. Stelina nga Ballshi që më duket mua, ora është tani drejt për drejt, ne jemi 12:17 minuta. Tani e zgjuar o Stelina? Jo, pak më herët. Kur, për shembull? Po pse ka qenë qet? Nga ora 9. E, ama është vetë qet tani. Stelina zgjohet shumë herët. Në orën 9. Që në 5, do me thënë në 9 të mëngjesit. Ne që zgjohemi në 7, moj motër. Stelina, ti flesh shumë vonë, çfarë ndodh me ty? Jo, unë zakonisht ose vonë, po mbrem ka dje kam shkuar në shtëpi dhe kam që duhet pak vonë familjarit, kështu që më duhet të ngrisha pak më vonë. Ti vjen në Tiranë, studion në Tiranë, pasaj shko në Rëshen? Në Ballsh. Jo, në Ballsh. Në Ballsh, më fal. Po, studion në Tiranë. Për çfarë studion? Për drejtësi. Për drejtësi. Ja ku kemi dy juriste në studio. Me çfarë do të luajmë? Kemi filmat, kemi personazhin, kemi dhe fjalët. Luajmë me fjalët. E kam gjithë të pak një të të me fjallet, me ta... Me fjallet si përfundim? Po, po, me fjallet. Okay. Me fjallet. Ti s'pas ke probleme me dëgjimin, thjesht, dëgjo Sarën. Më dëgjo me vëmendje, jo emra njerëzish, jo emra qytetësh, shtetësh, sepse bëhet shumë e thjesht. Atëre... Të këndoni, që të... Po. Për 10 sekonda, shpejt e shpejt, Stelina, na duen 7 fjallë që nisin me K-I. Me ki si kivi, si kivi. Po. 3, 2, një, pat, pat! Kivi, kili, kitara. Po. Kili. Po. Digjo. Pune madhe se nuk këngre kivi sot dhe se nuk e gjete. Shikoj pak të zonjën e ekran, është këngëtare, shqiptare, shumë e sukseshme. Ma, dje, ma, dje. Ermani tha që është bërë mami, së fundmi. Përveç se është mami, ka një këngë ajo që u bën nami në të gjithë botën. Që thua, mërë? Po të gjithë botën, po të temë? Po, lërë se gjithat. Silva Gumbardi? Silva Gumbardi, ku duket si Silva Gumbardi ajo? Ti më me shumë tani më duket. Tani më thuaj pak, kur vjen në Tiranë ti? Kam një pyetje. Nga Hana ose ndoshta nga e Marta. Nga Hana ose ndoshta nga e Marta. Kur të vish në Tiranë, me pa tjetë do nacitesh në një gjëtë mirë që ka bërë mami jotë, por për te kësaj, unë dhe Sara, me që jemi tek Dajti Express, kemi qef të të qojmë në Dajtë, me një shoqe, me një shok me këtë duash, të marrësh teleferikun, edhe të luash me golf. Ja pra. E gjitha kjo, nëse ti ke gjetur, mua më foli më shumë se që duhet gota. Goja? Gota të foli, gota se ke pishë me mëgjes. Më foli gota para mëndjes, shojmë në ekran nëse është Silva Gumbardi apo jo. Pa tjetër e bërë shumë të thjesht, ka bërë nami në gjithë botën. A që janë ato shqiptare të shkreta, 3-4 janë që kam bërë nami. Po kjo është, kjo zotot asë gjë se është fundjavë dhe ne pa tjetër që do t'japim fitues. Falinderit, ta gëzon shumëtimin në Dajt. Falinderit. Për qafime, të pala prinderve, me që je... Të kalali shpirt... Po pse, ndimova shumë, Sara? Shumë ndimove. Po ja pra ti më thua mua së ndimo një euro për poqa unë, ja. Po ti pra the më foli goja para mëndje se që të... Foli gota, thashun. Gota, ke pina që të më e di ku e ka pa unë sekundë, se thash, edhe e raj strefi, pa jo së është mami dhe direkt bëj kalkulimet. Po normale. Mirë, jam shumë i lumtur që një vajzë nga Rëshenje e quam në Dajt. Alo. Natë në mi, miru pashim. Mosik, mosik, se bëjmë shaka, me këpë flasim. Iko me mërte. Për të ndetje Eriola nga Tirana. Eriola për Eriona? Me lë. Me lë. Me lë si Linda. Mirëse erë dhe Eriola. Eriola, si jeti? Mirë falim ndetë, po ju? Mirë edhe ne. Ne në fakt se mi mirë fare, Eriola. Me shi.
Sa herë bieshi në Tiranë, na vjen kështu. Ky është veshur me gri sot. Bëhemi melankolik, na duket vetja këngëtar dhe na thon mos këndoni se na na e shpifët shkurt. Na e shpifët muzikën. A këndon ti në dush? Po si, këndoj. Këndon, ë? Regjia, të lutem David Geta pak audio. Eriola? Po, Eriola. Po, po. Bravo, faleminderit. Kjo ishte. Eriola. Nëse po, ti... lojra shkeni, se nuk ja, i... Do t'i apu lojrat, nëse ti më këndon mua tani një këngë si kur ti ishe në dush, atë këngën që do këndosh, neve do na emocionosh dhe do shkosh afër dhuratës. E bëjmë kështu? Afër. Si qeshin atë? Ja, ja, nuk këndoj dhatë. Me këje aty, o, mi strece, me këje. Me familje. Po, po, familja që qesh, a, me këje, me motrën, me kushurirën. Me shoqen. Me motrën, me mamin. Ah, mami të fala, nxirë mamin të këndoj, e smerkën, e smerkë. Oj, mal, je i paparë, nuk e dito me thonë. Në portokale moje, këndon mami. Ja, ja, nuk këndon, po pasaj në kemi nga jugu. Po, nga je. U shkri, mami mbaroj fare. Mami po bën karaoke show. O, mami, we love you, mami. Me qa dhe lozim? Me fjallet? A, luaj me fjallet, së shme thjesht. Po tjetë, që lora shka me fjallet? Me fjallet? Me filmat dhe personaje. Ja, shikoj pak personajin e ri. Personajin e ri, se i gjithin parin. Po, se di për nejse. Ja, pra shikoj, se di, duro, duro. Edhe me mami në shpi dhe bëm shus... Po, mendoj asa të gjithë në një loj tjetër, aaa. Ha, thuaj mami ta gjej qik. Mos është fitnet e tu da thuaj mami. Ure, që kemi mami në asaj? A shqiptare e huaj. Êshtë e huaj. Lady Gaga? Ua. Në kok i ka. Mos më thuaj që ta tha mami. I ka rë në kok. Ja, ja. Rikthehemi në studio. Si ka emrin mami? Po, mjaltë. Liliana. Liliana. Mami Liliana. Mbaje fort gocën, se ajo njëherë telefonon dhe asnjëherë nuk fiton. Nuk është Lady Gaga. Me maqës është Lady Gaga është brune. Të përqafojmë ty dhe mami dhe motrën, kushdo që është në shpi. Mirë pafshim. A mund t'imi një plan të detajuar të këty? Po, e janë i të kunë sepse Ermali do bëjë një kapje prej ninjash. Se hera karta abonimit e kështë Stay Fit. Stay Fit, Albania, faleminderit shumë, një muaj abonim. Pra nda e bërë kështu ti, aktiv, bam, bam. Palestrën e Stay Fit e gjeni tek, pra 21 dhjetori, tek rruga Frederik Shiroka, po. Bravo. Të presim dhe i telefonat tjetër, apo do përmë që mua betë vetë? Pa tjetër. Bëja një alo, se mua s'më dëgjojnë. Si, si? Nuk më dëgjojnë. Nuk të dëgjojnë? Jo. Po vesë s'kuqë, nuk gjesë ka fërë. Bëjnë si kur nuk dëgjojnë. E smerkë, që me më gjesë, si sua. O, moj, e smerkë, dy fitues, po, po, rini ju në shpi. Jo po ne nuk duam, jo po skapim linjen, jo po do argjojmë, asgjë nuk argjoni. Ema, që të bëjt ty një provë me këto fjallet? Pastaj, pastaj. Pastaj, do bëjmë atë që ti, do me thënë, të zjedhe unë një. Hajde. Dhe ajke do të vita një. Ja, më përma këtë që ti jem përshu se përtoj unë t'i zhjithë. Përton t'i e di që përton t'i zhjithë, rrë duan t'i. Unë kam këtë këtu. Ja, ta shojmë. Po e bëj kështu, si dylpi. Frit, frit. Dhe Gjordeni ka të vetër, mos e trego. E imi anë shumë e thjesht. Edhe imi anë shumë e thjesht. Ju, il popolo albaneze, thjesht do zhjithëni timen, apo të kësaj. Alo! Ka përshqime zhjithë. Po ku je o zëmër, ku je o shpirt, o meteor, ku je? Ku jam, ku je? Mirë, si e ti? O Sara, o Yll, në Shqipëri. O Sara, o Yll, o Meteor, o Sara. O Sara, në Shqipëri, o Sara. Po ti si e ke emrin? O Sara, të lutëm. Dalandyshe nga Kuqova. Dalandyshe nga Kuqova. Po ti e me Sara, me zemër, që në ka barë mali. Po, apo, unë së të mbaj më të farë. Tani Sara, në të më Sara. Nuk të gjoj farë, të më të. Nuk e mbaj më në ti, të mbaj më ndajo. Dalandyshe. Unë dhe Sara u grindëm pak në thojza, të dy morëm fjalë, do timen apo të Sarës? Timen, shme thjesht e imë. Dalën dyshe? Ja, iku. Ah, me dalën dyshe. Tjerë dhe si një dalën dyshe. U shtektoj direkt. Në mes e janarit. Në mes janarit. Nuk dejte me ne asë një sezon, me dalën dyshe. Në mes janarit, erë dhe puthe Sarën tënde nga Kuqova. Më puthe dhe mua, o, yllo, gjanë, po iku pastaj.
më erdhi keq që s'po e dëgjoja aq qartë. Dalla ndyshe ne përshëndesim, përshëndesim gjithë ndjekësit tanë të jo nga Kuçova, ndërkohë që ne jemi drejt fundit, por kjo nuk duhet ju alarmoj. Ora është 12:27 minuta, sepse ne luajmë sërish në pjesën e fundit në Telequiz. Më mbeti kjo. Edhe mua më mbeten këto dy shkronja në dorë. Po. Kush beson se është më e thjeshtë? Ajo është më e thjeshtë thua? Unë mendoj se po. E fundit, telefonata e fundit. Alo. Alo. Mirëseerdhe. Përshëndetje. Si ke emrin? Si e ke emrin? Manjola. Ariola nga? Nga Durrësi, Manjola. Manjola? Manjola. Pa, sa herë si të kam të rritur o Manjola, Manjola ku je ti, Manjola ku je ti. E mali ka një gjë kështu, kur zë shembuj emra femrash, nuk e di pse gjithmonë thot Manjola dhe Brikena. Manjola dhe Brikena. Jo, sikso se dyja i vin. O Manjola. Urdha. Ti, kur zë emra çunash të, vjen Ermali në gojë apo i çfarë? Varet. Unë e pat zërin Manjola televizorit dhe do luash me fjallën time apo me fjallën e Sarës? Me timen. Në dojtë bërë me fjallën e Sarës. Luaj, se në fakt, ja t'ja tregojmë për transparencë. Unë kisha zjedhur 7 fjallë që nisin me në dë, që është pak e vështirë. Kështu që, dëgjojmë Sarën. E imi është me thjeshtë. Për së tjetë e Sarës me thjeshtë. Me thjeshtë. 7 fjallë që nisin me së u si supa. 3, 2, 1, pa që fatë Manjola! Supa... Mos e gjetë e këtë do të rrahë. Rrahë së përgjes një fjallë. Seriozisht e këtë je? Seriozisht? I, atër do të ta bëjmë kështu. Shiko pak në ekran këtë vajzën. Shiko e mirë afro të ekraninit. Kendo një ide kush mund të jetë? Kemi thënë që është këngëtare. Nësë është Jennifer Lopez? Bravo, si e gjete. Po e ta, ka që si është asë Jennifer. Kush vjen vetëm Jenniferi keni në gojë? Jennifer. Shkeni me Jennifer. Nuk është Jennifer Lopez të dashur të përqafojmë, falim derit. Falim derit, në pafshim. Miru pafshim. Falim derit shumë. Po kush ishte si përfundim se asë të marë? Do të zbulojmë në momentin e radhës. A, dhe ikim? Sektari gjia nga bënë qa surpriza këtu. Prita mbaj në dorë këto që ta... Zjeri në plan bam bam dhe ne menduam se u zbulua, por në fakt do zbulohet dyku nga ora 12 dhe një qërek. Po mbaj në dorë këto që do bëjt stop kur të shkojt 12:30. Êshtë një mistrecë kjo që... Po e mësuam tani. Shoqe, ne do të shkëputemi Klim Çollaku dhe njës në zjeri janë këtu rikëthemi pas pak. Pas pak. Unë do iki tani. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje! Nuk dua normal. Jo, mira. Ne jemi shumë keq. Përshëndetje! O, jo, jo. Si e ke emrin? Emrin, si e ke? O, jam Luiza nga Kota. Si e kështim? Ajde këtu, ajde. Nuk e ti qova emrin. Ajde këtu, e di ti kush ka ardhur apo jo? Kush ka ardhur? E di kush ka ardhur apo jo? Jo, nuk e di se qova emrin pra. Ka ardhur Luiza nga Korça. O, Luiza, qarë benve? Si, juve. Mirë! Po ku ke qënë, na ke bërë mungesa? Si nyve. E po jo se do lëmë rave dhe për të tjera. Ja, një ndjekse edukuar që së është e uritur. Luiza, që bëhet nga familje? Porëm si ka që ne ju ndjekim zdo bito. O, falem dhe. Po që telefonuar, do marim shume. Bravo. Që bëhet nga Korça, të shpia jote, që bëhet? Mirë. Ftot? Sa të bëjmë? Ajo bërë... Ka rëmë bërë në Korça, po? Shkriju apo Me gjithë e ka dhënë një pitaku që është bërë patina. Që është bravo. Po, kur ka ngrirë këtu, kur vim në inë që shofim rrugën? Se ne vim në Korç për të bërë foto, po imagino ju që esni dhe duhet të jeni shumë të kujdesë. A ty rokardë këtu e rëmaj me borën. Ne, Luiza, është pyetje shumë që sharaket të them, a do luash me filmat se ti për filmat ke marë. O, zotë, jo. Të e ditë, ani. Ti shojë mjerë në ekran. Hajde. Ah!
Luiza, të kap amat. Hajde këtu. Amat, un po kërkoj filmat. Vazhdoni ti bie kështu. Ore, ku janë filmat? Ku kanë humbur filmat? Do të ishte plan. Nuk do mundot i gjesh se ti. Ja, se i mbajmën tu, nuk ka problem. Ha. Po. Ti je para pa gjurmave. Po. I mbajmën tu kur ndahesh nga shokët. Aha, dhe i treti? Dhe filmi i tretë bëj fare kuqe. Ç'ti themu kësaj vajzës tani pa këto në dorë? E di që bëm ti, Luiza? Unë në fakte mbaj mend se cilët janë, po ti i do me fakte. Nuk e di, o Luiza, çfarë të them. A ti të pyetje duhet i kesh dhënë. Jan. Mi thuaj edhe një herë. Pas gjurmëve. Pas gjurmëve. Kur ndash nga shoku sa? Tokët dhe e bëj sa e kuqe. Vazhdo, Sara mbaj emisionin. Unë mendoj, sipas gjykimit tim dhe maj, sa mbaj mend që i ti i ke gjetur. Por deri sa ti gjej Ermali... Tua janë këto? Apo do t'a gjej sa të? Unë gjithë si... Po i them që e ka fituar se unë i mbaj mend të tre filmat. Ore për transparencë gjedhore, ku një aplauz, hajde. I gjete, Luiza! I gjete, Luiza! I gjeti! Luiza, ku je? Hajde, tregoja. Luiza, se unë nuk mund të shpalësha fituese... Kur ndash nga shokët pas gjurmëve dhe besa e kuqe. Jo, ke fakte ti. E, ashtu dhe! Bravo. E, s'kishim aplauz sot, o? Luiza, pa. Kur të bjeri rruga, ti e di si funksionon? Një varse me gurë zvarovësi. Unë do s'il mollët e sarët që i kanë premtuar. Ha, pra, ha! Ke fituar këtë varse me gurë zvarovësi e gjitha e mbushur për ty të agëzosh, Luiza. Po, Roksi, shumë falemderit. Të përqafoj në fort. Shumë të mirë. Një fundjavë të mbarë, jura. Mirë pashim edhe për ty. Falemderit, Luiza, kotë që nere ja të shojmë edhe. Brendin, falemderit, Luiza. Që mua më torturove, shkova nga shkova. U bërë ujë në djerë. Ujë në djerë, u bërë atani. Shiko që kam bërë, ta shojnë pak me kranë të madhë. Isha këtu? Hajde, po. Shkove atje, shkove pastaj atje. Ku janë, Luiza, ku është Luiza? Pastaj ke shkuar atje, nga i cepi shkove atje. Dhe në funder dhe këtu të në shoku Naldo. Dhe si për fundime, kishe fsheur ti. I kishte fsheur Naldo, andin brava, pa pik turpi. Hajde këtu të shi, hajde. Alo! Po. E dhe gjuam, të se e tham, në thoni një gjë të re. Êshtë Sara, ule pak zërin e televizorit, të lutem. Tani, qëtësi, t'i shkoj. Sa bukur, sa bukur. Kjo ishte. O do e baj telefonatën, ose do e ndalojnë se... Telefonata si quesh? Që do themu si quesh, shikoj. Gëzo si fmi. Alo, të shëndetit. Mirë se erdhe, si quesh? Ule zërin e televizorit të lutem. Ule zërin e televizorit. Ule. Që kur thuash ule. Tu o t'jeshti në plan, shërë është Sara në plan. Hajde tu. Të lutem. Ule pak zërin e televizorit. Ule zërin e ule? Po. Faleminderit. E, po si ka mundësi na... Po kemi 4 muaj, ule zërin, pse ngre zërin e televizorit? Po pse dëgjon vetën, mëj vajzë? Po se kam parë të ngritur zërin e televizorit? Po lërin të vetën e dëgjon vetën, erdhe ti të nga të regosh ne, gënjen edhe ne kanë, madje. Po si gënjen kështu, mëj vajzë? Me ka po flasim? Paula, quen. E Paula në nëzhi dhe jetën, meru me Sarën, nuk s'ka më njerë, ba, unë e lëk të emision, vazhdo. Paula... Ka gjë, më të meru me Sarën. Paula! Vashti, ja vashti, s'ka gjë! O Paula, sa vjetë që jetë, që bënë në jetë, je studente? Do të dëllës me fjallët. Po, do luaj me fjallët, po në thuaj njëherë që bënë, studion, rrinë në shpi. Po që duhet u qa bënë a me jetë në vetë anë i kotë. Po rrinë në shtëpi, me sa shoqen. Shumë mirë, do luaj direkt me fjallët e rëmanë, kënë një pytje për Paula? Me fjallët. Paula, kam unë një pytje për ty. Hajde, e dhia. Jo, me shansë... Jo, para duhet të sjef. Po, të martë e mirat të martë. Fute këtu të globi këtë që hodhe, hajde. Jo, vla, se bëjnë me këtë gjë. Po, Paula, kjo është shumë e thjeshtë, i radhe një telefonuese më për para, pa jo se gjeti do të, kështu që përqëndrohu. Është shumë e thjeshtë. Për 10 sekonda, Paula, 7 fjallë që nisin me së, u, si susta. Si susta. 3, 2, 1, pat, shpat. Hajde. Susta, sultan. Sulejman? Jo, emra njerëzi që ju në shtetësh. Aha, vazhdo. Sultanesh? Supa. Hade dhe i ha. Supe spitalit? Supa, susta. Supe me perime? Supa perime? Sultanesh? E?
Kështu. Surpriz. E zima. E jakshamlar, çok güzel. Të përshëndesim, faleminderit për telefonatën. Ah, gjenës të shimë dhe bumor, Erman. Mirë paftën. Të përqafojmë shumë. Zoja dhe zotrin, që të kemi një komunikim fantastik, edhe pse është po të hapim regjistrimet e milion të herë, unë një pak zërën e televizorit që unë dhe Sara të vazhdojmë të buzëqeshim. Dhe të mos tërvozoemi, por mbi të gjitha, që ju të keni kohë të fitoni dhe mos të humni. Sa bukur duke është aty shqiptar. Ore të ullë më këtë këtë të ty. Alo. Alo. Alo, për shëndetje. Po ku je, ma ku je? Kama ku ke humbë? Po he, o lalë tre orë me ardhë në studio, alo, alo! Si e ke emrin? Po, të që nuk për të dëgjoja, unë që e Madi. Adi, mirë se erdhe. Adi, nga telefonon? Nga Tirana. O, Ado! Tomo. Adi! O, Adi! Tomo. A i ke një gocë në jetën tate, apo i qëpare? Po, mund të kemë dhe dy. Ua, sa i sinqert, ku ishe ti ore? Na i thuaj pak emrat e atyre të dyjave, ta marrin vesh ato tani live. Brena dhe Manjone. Po të që nuk po marrin telefon që të flikë vetën. Po ja del dot e dy. Po ti sa po e thej që ke dy emrat që ku prishin të rast. Ja del dot, ja del dot. Po mundohemi, mundohemi se... Mos me thuaj që për... Mos me thuaj që për të dytën ke marrë kredi. Që të mos ankohet e para. Jo, jo, prandaj po marrë për të luajtu, për të fitu nga i bilet. Po për të parën apo për të dytën? E Adi me shumë mësi do jetë i... Për të dytën, se para është e mirë qënë. O, bo, bo, sa që nga të këshima edhe thonë që janë femrat pasaj të këshia. O, Adi! Adi me shumë mësi është 1.92, shpatull gjerë, e? O, kështu të duke të? Jo. Afër 1.10. Afër asë 1.10 nuk je dhe ke 2, bravo ti! A i nuk është me muskur o të goce, po ka barkë, se buri pa barkë, në goce pa... As leks paska, se si ka dy? Ja, faktikisht, nuk e kam gjukë të shpe, po di që buri pa mjekër është si shpja pa balkon. Mos është ndryshe kjo, po hajde, po e pranojme dhe kështu. Hajde, mo. Hajde, me qatë do luajmë? Me qatë do luajmë? Me fjallët, hajde. Do të azjedi Sara, apo? Si të dua, unë se kam problem. Hajde ti e ke darë mendje. Do marrësh alternativën që zgjodha unë apo alternativën që zgjodha? Do qosh i zaurën e kinema, e kuptuam. A, më hati. Prit, prit. Oke, ja të regojmë dhe le të zidhi vetë këtë do. O të keqë në mojë ti, atë të në ndonëte. Po njësoj nuk i me ndonët. Dhe gjo, Adi, se kjo shtriktu, pa pik turpi, në një emision para diteje. Po donë të tënden, moj, donë të dy gërmat të tua. Shumë mirë. Adi, për 10 sekonda, 7 fjallë që nisin me te si telat e zemrës. Se dhe njërë? Me 7! O, era ime, Lusi, o në zmija ime, o njëllë. Të shatë zemrëm, no. Me te, të e si telat. 3, 2, 1, pëtë shpëtë! Jepi! Tekst, tekstil, telash, teledram, telefon, teleferik, telav, temenat, tematik... I gjeti, bravo, bravo, bravo! Ndalon, ndalon se e mërë me shi absolut! Shiko si u shokua! Bravo, bravo! Qoj të dyja në dajtë! Shkoj të tre! Ermali, ngele i shushiatur në duke, që ke? O, Ermali, mos i bje mikrofonit se do të drahin. Ha, jemi gati, 7 fjallë që nisin me te, 3, 2, 1, jepi! Me qëfar? Me te, more, haj, 3, 2... Tempull, tek, temperatur, temena, tepsi, teleferik... Unë i thash njërë. I tha 10, 90. Qojemi. Haj, se gjithëm rehat këtë. E, se gjithëm rehat, po ky, që ka i papar, mos e fusti më në studio këtë. Qoja atje në dajtë këtë të marit të dyja, atje qoj në dajtë. Hajde ku, Sara. Erdha. E, po do bëj një zjedhje shumë të vështirë, këtë duhet zjedhje me këtë shkoj aty. Mos e bëjt telefonin, i dashur, ti do qosh të dashur në tënde të vërtet në kinema, në që të u do qosh Mary Poppins, rikëthimi i Mary Poppins. Falinderit shumë për telefonatën. Falinderit. Mirë papshim. Mos e bëjt telefonin. A, i nuk do të mbyllim telefonin, po ne do mbyllim këtë gjënë tani. Do mbyllim trokitin. Po si gjeti këj më këshu ka vape. A i s'ma ja s'prym, mi dis fjallëve, nuk i disi si ja doli. Zonja dhe zotrin, kjo transmitim me zjarë, me ujë, me të gjitha elementet e tokës dhe të ajrit mbaron këtu, por...
Por, edhe pse ne ju themi mirë pafshim që ndroni në Trokit, sepse kemi dy insertet, i pari nga Katrina Zoto dhe i dyti nga Spotlight New Generation. Ky ishte takimi i fundit për Trokit, shikohemi për herë të fundit, do të takojmë të hënën prap, kjo ishte e fundit herë për të javë, qao! Pasim, i duam, muah! Thank you.